Ju treguam një javë më parë se si një grua e re po shantazhoi me foto nga një manjak që kërkonte favore seksuale nga ajo, pavarësisht se nuk e njihte dhe nuk e kishte takuar asnjëherë. Jam një gos 23 vjeçë dhe e martuar dhe jetoj në Itali. Kam pasur këtë profil Instagrami që kam tani publik dhe dikush më ka marrë fotot që kam postuar dhe po më përdor imazhin tim në një profil fake në programin TikTok. Personi në fjalë insiston që do t'i fshi ta foto dhe këta video dhe kërkon që t'i dërgoj video dhe fotot e tjera intime. I lutem shumë, kam shumë nevojë për ju, bëjnë të mundësirë një për një zhvide, ta gjejmë këtë personin dhe të më shije fotot, i lutem. Kuptuam që kemi të bëjmë me rasin tipik të një shantazhuesi nga të shumtë që janë çdo ditë prezente në rrjetet sociale. Me mënyra thuajse të njëjta, ata kërkojnë të përfitojnë nga femra duke i vënë në presion me foto dhe video të përvetësuara nga profilet e tyre personale. Nisur nga Sesimi gruas së re, që është nëna një fëmije të vogël, e kontaktuam më një herë për të kuptuar më mirë arsyet e këtyre shantazheve, ka një person që sipas saj ishte fare i panjohur. Që në nisje të bisedës, vumre diçka. Profili falso me emri dhe fotot e saj, i cili administrohe nga shantazhuesi, kishte marrë me njëherë një numër të madh shikimesh. Kjo nisur edhe nga tekstet ngacmuese që bënte ai duke u hequr si gruaja e re. Dhe pasi e kishte bërë viral profilin e ri me fotot e vajzës, ai e ka kontaktuar vetë duke pretenduar se dikush po përdorte imazhin e saj. Pra, manjaku po hiqej si hero, kur në fakt personi që donte ta dëmtonte 23 vjeçare ishte ai vet. Dhe kur vajza kërkon të flasë me të, ai refuzon më njëherë. Kjo nuk zgjat shumë dhe manjaku del nga roli i heroit, duke zbuluar qëllimin e vërtet që ka ndaj vajzës. Që lexuam nuk lën shumë vend për të kuptuar nivelin e psikopatisë të këtij individi. Prandaj menduam se duhet ndërhyrë sa më shpejt për t'i dhënë fund kësaj maskarade me jetën e një gruaje, e cila nuk kishte asnjë lidhje me këtë pervers të panjohur nga ne. Por më përpara duhet të hyrim në rrjetet sociale të gruas, e cila nga ana e saj nuk hezitoi të na jepte aksesin. Dhe nga ky moment, lojën e nisur nga ai, do ta drejtonim ne. Kemi komunikuar për ditët e tëra me të. Më në fund, manjaku ka planuar të na japë një numër telefoni. Pasi e kemi porositur vajzën që t'jetë shumë e kujdesshme, ajo do të bënte telefonatën e parë me shantazhuesin enigmatik. Me pëlqej vetëm ka fotot, sinqerisht, trupin e gjerë, super, ty, trupin qitë. Rëp shpijem ke pëlqej si fejmë asë një farë që ka ma bejnë farë nga i për kokë t'ime. Në ke dalë të sugjerimit një disa herë edhe sinqerisht tashtë dollë se gjeni brejta më s'kam një shumë përbashkët. I kishë publik, i shikova më s'kam një rëp njofë në spim gjaj jo. Së pas asë një person se s'një e pshajt, të ashtë i shkuje, më fiksove rëp shpije. Gruaj janë ndërhyn duke i kujtuar se ka një penjime të tjera në jetë, por aty, manjaku jo vetëm nuk dalet, por ka kërkesat të tjera specifika. Nuk e pesë unë jam familjare? Në mali bashkë ishë për të familjare. Sa të e moshën me një atë. Dhe ma qesh i vitë, sa ma qesh. Dhe fiksuje është masë. Dhe ta tham drejtë, më ke fiksu një 2-3 fota. Dhe sa që se ma që për qef. Falim dhe, të sma qove pra falim dhe. Dhe pas refuzimit kategorik të zonjës, a je bën kërkesën duke shantazhuar në formën më të ullët të mundshme. Po që së në të bani se një vitë për qifë njëse, por kështu të dërim se ke farë për njëse për qifë në njëse, tani po në bani kishë, po të me thamë, po në bani në i... Po në bani kishë, ti është i familjarë, ti për shpo në vetë, apo për të sa të të si të dhonë, ku do kondër përgjishëm, të thamë jo, kam pa nga i në ati, normalisht do them kam pas lidhje me ta, kështu ashtu, edhe më do bëhet më, kështu se nuk e le vërtet edhe dhe më ose më mua, po ta. Dhe pas këtyre kërcënimeve për një manjaku të sëmur, biseda mes së dyve mbyllet sërish me kërkesën për video dhe me frikën
se mas gruaja i bën keq. Atë është një vit të mirë kur bosh Albania. Vetëm sa pa keq, mas ta merrem qafë pa zotën. Por kur kishim menduar se jemi afruar kaq pra shantazhuesit, gruan e re trajtoi nerva dhe shkarkon ndaj tij të gjithë zemërimin e mbledhur për ditë me radhë. Pas gjithasaj bisedës të tendosur, ajo del nga skenari dhe nis një debat të nxehtë me të. Pas këtij debati plot pyetje dhe kërcënime, duke se ishim kthyer edhe një herë në pikën e nisjes, por një asen mëng e kishim. Sepse në momentin e bisedës që gruaja kishte bërë më përpara me video, ajo ka arritur të kap një foto të shantazhuesit. Të këtij personi domethënë. Dhe tani ishte radha jon. Kishim numrin e telefonit, rrjetet sociale dhe fytyrën e këtij manjaku. Meqë me profilin e gruas së re, ishim ndjekur përfundimisht, na duhet të provoni me një tjetër femër. Ezila kësaj radhe ishte njëra prej kolegeve tona, dhe meqë tashmë kishim edhe Instagramin e tij, i bëjmë një ftesë me shpresën se do të na kontaktoj. Dhe nuk u zgënjye. Manjaku i dogji të gjitha etapat duke na shkruar më një herë. Sado optimizëm që kishim, mendonim se do të kalon të kohë deri sa të fitonim besimin e ti, por duket se ai nuk ishte shumë kohë për të humbur, pavarësisht dyshimeve. Por ti qenë shumë gocë mirë, më mbrat për ti qenë gocë artiste, më vjen se flentim duke shumë shumë gocë pozitive, shumë njerëz thjesht, shumë njerëz i çilt, shumë njerëz i mirë. Sinqerisht për Zotin e madh, shpesh disa goca të pakulturuara, të pa ditur, të ofendojnë, të shkojnë me adresa fake. Ashtë ideal fakt i kishën bezdis më sa është adoleshen këtë jo, me bezdis shumë adresa falsa, më shkruan disa herë, unë së kuptoj që kërkon nga unë. Shkurt, atë që i bën çdo ditë të tjerëve, ky person e shet sikur e ka pësuar në kurriz. Dhe më e bukur është se pas disa komunikimeve, ai nisi t'rregoj mikes së re. Domethënë, miqëve të rinj. Historinë që i kishte ndodhur dhe që ne e kishim dokumentuar. Sinqerisht, dhe bëra debate me ti kam për Zotin, kështu si kisha ne bësh. Dikush e kishte bezdis në TikTok apo diu. Më e këtë numër më të sati njërë, ta mu fëllë me ta kush mund tjetë, ta me në tritë zonë tjera është. Edhe kja me ndoj se e kam bezdisu, në fillit të më caru këtë palidhe, sinqeresht. Në momenti që e mjullë me të bisetën, mjë edhe një ftesë këto, edhe për ndaj. Problemi e se nuk e ka kuptuar se herën e parë, ashtu edhe të dytën, po komunikon me piranjat. Si do qofë? Rëndësi ka që po fitojmë besimin e ti. Në qësë është e mundër, pimi ka fë këtë dërës ti nëse je këte e tiranë, dorës, leshë, këtë dësi tish, nuk është probleme, pimi ka fë këtë tishka. Sot akur dërës, nuk është probleme fare, është knajsi të pishmi gotës të mirë kafen, të me njërës të mirë. E kam shumë pesi. Mendojmë se tash me shpunë orës që të arrim të këmanjaku, pra ndaj i japim gati shmëri për takimin. Ju mendoni se unë bëllë këtu? Jo, sepse duke i ditu se çfarë kishte bërë disa ditë më përpara me zonjën që e shantazhonte, trembej se pas kësaj vajze ishte pikërisht viktima e tij e mëparshme. Pa dalim kamerën nuk ta vë njëri, jam kupton. Tash ngel hatrin, tash më zgjeli. Mund të shumë gocë mirë se vëmë dyshim po ta përsëris miliona herë. E pas këtij hezitimi të parë, na shkruan duke na vënë një kusht. Dhe ne nuk ja prishim as pak, por i dërgojmë të dhënat e kolegës tonë. Tani, do vish ta pim atë kafen? Okej, me që ma qove kartën. Atë diku kiringu, ti lega makine kiringu, atë dy është të pagimi lirë, nuk atë është rejtë. Sa të hajti shkat vogin, së më ngëgja dhe do njësim për 10 minuta njësim më. Lire parkingu, se e paguajmë ne, por bën mirë që po ha, se nuk i dijet asë njëherë. Do jetë ditë e gjatë. Ndërsa është rrugës, manjaku nisë mendoj seriosisht për vajzën që do të takoj. Keni pëlqim për mua në e fokusim, në asë keni pëlqim, në ndjen dy shka më thua, jam këmë thonë, nuk është në e qa. Shkrej lishë, nuk është problem fare. Kam dy shka të mjë që nuk rejë, dhe me rejë të kam bezdi për zotë me genë një, si thonë jo. Në fakt, edhe ne nuk në gjenjeu, erdi në takim. Se po prisni, Lorisën, na po ledionë nga piranja. Stes për pres. Stes për pres. Ti e sigurt? Ju duket e drejtë që merrni fotot e vajzave dhe bëni shantazh me çfarë foto nudo. Nuk kam bërë. Është dia. Po i kemi të faktuara të gjitha. Ti mendon se kemi ardhur këtu për çfarë ke ardhur këtu? Për çfarë ke ardhur këtu? Absolutisht. Hajde shkojmë tek ka se po të pret në kafe. Da? Tek do shkojmë se po të pret në kafe. Të mërlla. Pa ke folur ti. Po jemi vëllazë për asnjë. Ju keni nevojë të vizitoheni dhe ju asigjeroj këtë gjë, ju ndihmojmë edhe ne. Për çfarë ke ardhur këtu? Do bëj një ritimin mërlla. Si quhesh? Shtiga ka si quhen mëne. Në njëf? Kë? Me
Nuk e një fare. Nuk e marr foto të saj dhe i ka hapur TikTok fake. Po un kam foton tuaj duke folur me të. Pse do të smem atë gjane jam rradh po, pa lëkush i ka bota gjane dhe kanë çu fotot e mia. Edhe live, edhe duke folur në WhatsApp. Absolutisht. Po pse ma shtron? Pse gënjen? Po gënjen më vëlla. Pse gënjen? Po gënjen më vëlla, s'kam ashtu njëri. Kës ke mashtruar? S'kam ashtu njëri. Ku e gjen të drejtën që merr foto dhe bën shantazh? Ti di që familjare është në një djali. Unë se një farje kushtë. Ju keni folur me bashkëshortin e saj dhe dini shumë mirë për këtë fjalë. Ndaj të lutem, thuaj të vërtetën dhe kërkoj ju falje atyre vajzave se ju ke shkatruar jetën. Ora, nuk kam bezdis njëri jo. Unë kam marrë fotot e mia dhe mi ke marrë. Se ke bezdisur? Se kishit frikë dhe kërkonit pa tjetër që të ishte foto e kartë e identitetit për ta vërtetuar sepse thoshit që kemi frikë nga vajza në leshë unë i kam bërkeq. Absolutisht. Çfarë ndjen? Ndjen kënaqësim këto veprime? O, nuk kam bezdis njëri më. Ndjen kënaqësim këto veprime? Po më mund kam marr fotot e mia dhe mi kanë postuar se mankuar. Kush i ka postuar? Mi kanë ankuar njerëzit. Kush njerëz? Pse s'keni bërë denoncim? Do kam bërë denoncim. Bëli se kam telefonin ke krimi ekonomik ose. Po ju theksoj edhe një herë, nëse keni nevojë të kurojeni do ju ndihmojmë dhe ne. Më pas do shkojmë në polici. Okej, më shkojmë. Ja jam atë krizë do të bëjë. Ishe si, të në do. Je i bindur tani? Po e të përketën se kemi me fakte të gjitha, foto tuaja, bisedat, numër telefoni, kë keni marrë edhe, kujt përket numrit të cilin nuk keni marrë edhe telefonatën, i kemi të gjitha. Kërko të pak të në falja. Po mund të falja se kam bezdis njëri. Të pak të nuk i kërko? Falja. Po i kërke falin që të kam pesë disime vla. Ne do shkojmë së bashku me personit, të depozitojmë të gjitha provat, por edhe denoncusja do shkojt betë kalzimin në polici.